Në zgjedhjet vendore që më katër shkurtum mbajtën ulsin partitë politike shqiptare edhe pse të ndara në tri lista qëllore fituan shumicën në kuvendin komunal. Nga 33 vende sa ka kuvendi ulsinit partitë politike shqiptare fituan 18 vende dhe lirëshëm mund të ushtrojnë pushtetin në këtë komunë bregdetare. Forca e Re Demokratike, cila fitoi më së shumti vende në këto zgjedhje, beson në një bashkëpunim të mundshëm mes forcave politike shqiptare. Ne edhe në vitin 2014 e kemi dëshmuar se ne të gatshëm që të bashkunojmë me subjektet shqiptare. Dhe më thanë edhe pa marrë parasysh se kemi pas dy fishën e shqiptarëve në krahasim me subjektin e dytë shqiptar që ka qenë i rrëdhitur, ne e kemi lëshuar dhe edhe postin e kryetarit të komunës që të utheqin, pra edhe atëherë kemi shprehë gatishmëri, siç e shprehim edhe tash gatishmërinë për bashkëpunimin në mes të subjekteve shqiptare. Edhe dy partit tjera shprehen të gatshme për ndonjë koalicion të mundshëm që do të ishte në të mirë të zhvillimit të qytetit. Jemi të hapur për koalicionet të mundshme. Ajo që është më rëndësishme është që duhet të jemi përpërsi edhe mos ndodhin ato që kanë ndodhur më parë, do të thotë që politika të ketë tjetër pengesë për zhvillimin e qytetit. Edhe këtu kemi, do të thotë, e kemi cekur dhe ajo është e piksinimi jonë që i qytetit ulqini nuk po kohë presë më, por duhet sa më shpejt filloj zhvillimi ekonomik i ti. Unë mendoj që lypet një koalicion i cili ka me punu për ulqini, një koalicion i cili është i sinqert, një koalicion i cili e dënë këtë vend dhe me punu për këtë vend. A i shopcion jonë kërësor se ulqini ka nevoj për një dorë të shnosh, një dorë të mirë, një dorë e cila ka me punu për këtë qytet. Përfaqësuesit politik të shqiptarëve vlerësojnë se koalicioni midis tyre duhet të jetë i sinqertë dhe i besueshëm. Ne jemi për një bashkëveprim subjekteve shqiptare, mirë për një bashkëveprim sinqertë. Jo të bisedohet në ditën me partitë shqiptare, më ramit shkohet bisedohet me subjekte tjerë politikë. Do të jemi të kujdesshëm për koalicione, atë procesi do të jemi të hapur dhe fillojmë bisedimet me ato që normal që kanë marrë më shumë. Unë sigurisht personalisht nuk do të jem pra ai peng dhe nuk do të jem bariera për bashkëpunimin në mes të subjekteve shqiptare. Këto ditë pritet që zyrtarisht të nisin bisedimet mes partive politike shqiptare, por edhe të partive tjera të spektrit politik malazez. Koalicionet pasqyllore për qeverisjen në komunën më të madhe me shumicë shqiptare në Maltëzi cilësohen si të e rëndësishme për këtë komunitet, pasi forcat politike shqiptare që nga pluralizmi në Maltëzi e kanë mbajtur pushtetin në komunën e Ulqinit. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.